Izraeli tha se trupet e tij kanë nisur një operacion të shenjastruar dhe precis toksor në jug të Libanit që ka në shenjestër Hezbollahun që mbështetet nga Irani. Ushtria izraelite tha se në disa pjesë në jug të Libanit po zhvillohen luftime intensive dhe u bëri thirrje njerëzve që të mos hynë në zonën në jug të lumit Litani. Në zonën në jug të këtij lumi janë të vendosura me 10 qyteza dhe fshatra afër kufirit me Izraelin. Ndërkaq ushtria e Libanit tha se ka ridislokuar trupa në disa pika vëzhguese përgjatë kufirit me Izraelin. Ushtria libaneze nuk dha detaje se ku i ka vendosur trupat, por tha se po koordinohet me paqëruesit e Kombeve të Bashkuara që janë të dislokuar përgjatë zonës kufitare. Po ashtu, ushtria libaneze të martën mohoi dhe raportimet se trupat janë zhvendosur disa kilometra larg kufirit. Izraeli nisi operacionin toksor pavarësisht kundërshtimit të Shteteve të Bashkuara, në mes të frikës se një veprim i tillë do të mund të nxjerrë jashtë kontrollit ngjarjet në lindjen e mesme. Pavarësisht thirrjeve nga embar bota për uljen e tensioneve, Izraeli është zotuar se do të mbajë presionin ndaj Hezbollahut dhe ka shpallur një zonë ushtarake në disa pjesë të kufirit të tij verior me Libanin. Në përputhje me vendimin e udhëheqjes politike disa orë më parë, forcat e mbrojtjes së Izraelit nisën bastisje të kufizuara, të lokalizuara dhe shenjestruara toksore, bazuar në informacionet precize kundër shenjestrave terroriste të Hezbollahut dhe infrastrukturës në jug të Libanit, tha ushtria izraelite në një deklaratë të publikuar në orët e vona të së hënës. Këto shenjestra gjenden në fshatrat afër kufirit dhe paraqesin kërcënim për komunitetet izraelite në veri të Izraelit. Javët e fundit Izraeli ka kryer sulme intensive ajrore kundër Hezbollahut, përfshirë sulme me raketa që kanë vrarë udhëheqësin e hershëm të grupit Hasan Nasrallah, por edhe kanë marrë jetën e shumë udhëheqësve të tjerë të Hezbollahut dhe antarëve të grupeve të sankcionuara militante. Zyrtarë të lartë të Hezbollahut thanë një ditë më parë se luftëtarët e grupit janë gati për luftë nëse Izraeli vendos të hyjë përmes tokës.